Hotel Otrant ka hapur dyert për weekendin e parë për këtë vit. Si çdo vit është Bamboo Beach me stafin e tyre që organizojnë eventin e pushimit dhe argëtimit për mysafirët nga Kosova, por edhe më gjatë. Organizatorët shprehen të kënaqur me kërkesat për rezervimin në këto tre net pranë këtij kompleksi, ku përveç kapacitetit të dhomave në hotel, një kërkesë e madhe ishte dhe për akomodimin e weekend shtëpijave familjare. Përshëndetje, mirë se vini në hotelin Otrant. Siç e shihni, jemi gati dhe të përgatitur për pritjen e mysafirëve. Gjithçka po ecë në rregull, shpresojmë që të ketë një sezon e mbarë dhe fillim sa më të mirë. Gjithashtu në weekendin që lam pas, përveç mysafirëve të shumtë nga Kosova që vizituan qytetin ton, një karakteristikë e ardhjes në Ulqin ishin një grup të rinj që udhëtimin e tyre nga Prishtina për në Ulqin e kanë bërë me bicikleta. Aksi rrugor startoi nga qyteti i Gjakovës, më pas dalja e tyre në qytetin e Bajramcurit dhe më pas në përlumin Drin me anë të trajektit dhe arritja në Koman për të vazhduar më pas në qytetin e Shkodrës dhe me finish Muriqan Ulqin. Një ndër protagonistët kryesor të këtij udhtimi, Luara Smeha, na tregon eksperiencën e parë dhe impresionet e këtij udhtimi të parë të titulluar Tower of Otrant. Na me Ulqinin jemi të lidhën, atë na ashtu kosovart thuja shumica sa dikon 70-80% më stom krejt. Edhe e nim dini para obligimi ndaj këtij vendi se edhe neve na kanë ofruar shumë të mira, se na si vend Kosova nuk ka bregdet, kështu që e kemi gjetë një farë të jo këtë në Ulqin, e kemi gjetë një farë ngrohtësie që nuk na bën më udallu, a jemi në shtëpi tonë, a jemi në shtëpi huaj. Kështu që e kemi pas një farë obligime që me ja u këthy që ato të mirat dhe pak që atë eksperiencën tonë si është në Prishtinë me pru këtë, me kalu mirë për krejtë. Mirë, ne po shohim që ke ardhë me pedalim, gjysëm pedalim. Po, po është e-bike, ka një farë ndihmese kështu, jam me tri shokë që kemi ardhë prej Prishtinës, kemi ardhë në përmjet në për Gjakovë, kemi kalu në për Shqipni me traget dhe kemi ardhë këto. Ka qenë një eksperiencë e para jemja, po e paharrueshme asnjëherë. Kështu që kena kalu super mirë, nuk kemi lodhë qyshe ku më paramenu që ka me qenë shumë e lodhshme, kështu që ta shetutje, se njëherë njerët kanë menu se njëm pak në një farë, jëm pak tip komik, adhe në ashtu njëtën reale, edhe njerës kanë menu që në po bëja i gare, kur i kumë ftu, hajde se përshkojnë ase, e kur e kam po që një me e bona, e ta shka shumë t'interesu, me vitin tjetër prap kena me bo, edhe jena në muhabete edhe në negociata që këmë qenë tradicionalit aman Tour de Otrant, zdo vjetë kena me ardhë prej Prishtinës, në qatë rrugë, në qatë ase, me ardhë deri këto. Do më thënë, risia e vitit arshme për Otrant, do më thënë partit, po. Do jetë pikërisht po, edhe qiklimi, po, grumbullime. Mirë, do jetë e bukur si kur edhe ulqinakët ju bashkan qiten, po qovë duke ju pritur edhe te Muriqani, ja? Ja, ajo është një plus i madh, adhe se kur të kinë djenën që po të pretë dikush është interesant, adhe në dhe ki emocion, po si dojnë, ata na qefin kena me bo dhe kena marrë këto. Jo, nuk ta ta shkot, sepse këtu është tradicionalisht organizuar njëher në vit, me sa di unë dhe jam shumë e bindun që njëher në vit, bohet një tur Ulqin Shkodër, Shkodër Ulqin, po si. E prandaj po them, kështu që nuk është era parë, por edhe me vetë pandemin, neve zbuluam një pjesë shumë të bukur tonën që jo vetëm makina, po bicikleta është shumë më praktike. Masi pash mirë që ceke se edhe unë prej pandemisë jam zbulova veten që muj mu marr me këtë punë edhe është një këtë hobi, po them. Edhe është një pej gjanave që është kam pëlqen më shumë se kalon kilometra, kalon shtete, kalon asnjë, po nuk sheh kur gjë. Kjo qiklimi sheh gjithçka, se jemi në një shpejtësi shumë të vogël, edhe sheh rrethet, sheh gjithçka, bukuritë natyrore që i kena nas rrallë dikush i ka.
Nga dita e premte deri në ditën e hënë në këtë ambiente është organizuar program argëtimi me DJ të ndryshëm dhe banda live, të cilët performuan vetëm për mysafirët që ishin të akomoduar në kompleksin hotelit.